Në kuadër të manifestimit tradicional në nëmbrellën e Ramazanit 2026, u zhvillua aktiviteti i ndarjes së dhuratave për nxënësit e shkollës fillore komunale Se Alilisi në Dobërdoll, komuna e Vrapçishtit. Aktiviteti u realizua nga muftiu Sabaudin Zendeli, së bashku me referentë dhe në punësit fetar të fshatit Dobërdoll, në bashkëpunim me grupin e leximit Një Fjalë Një Jetë, pranë Institutit të Hifzit dhe Bukuleximit të Kuranit, Hafiz Hasan Efendi Zendeli. Duke uruar qytetarët për muajin Ramazan, muftiu Zendeli tha se ky organizim ka për qëllim forcimin e vlerave të solidaritetit, mirësisë dhe përkujdesjes ndaj njëri tjetrit. Simbolika e kësaj është që të vizitojmë shkollat tona dhe të jemi pranë atyre të cilët japin shpresën për një ardhmëri në jetën tonë, në familjet tona dhe në shoqërinë tonë përgjithësi. Muajit e Ramazanit i japim hijeshinë që i takon atij muaji. Dhe këtë gëzim, këtë haret e Ramazanit, kuptohet se na japin më tepër fëmijët tanë, në për shtëpitë tona, në për folet tona, sepse fëmijët janë ata të cilët na zbukurojnë jetën tonë. Dhe muaji i bekuar i Ramazanit, gëzimin më të madh që e ndjen janë nxënësit, janë fëmijët të cilët i kemi në gjirin tonë familjar. Sot ata pranuan nga Muftinia e Gostivarit një dhuratë simbolike. Një ëmbëlsirë, një pije freskuese, por mbi të gjitha gjatë muajit të Ramazanit, në 29 ditëshin, 30 ditëshin e muajit të Ramazanit, do të kenë pranë tyre një broshurë, që e boton Muftinia gati 4 vite. Broshura ka disa ndryshime nga ato viteve të kaluara, ka përmbajtje të etikës, fetares, të asaj që argëtuese, që fëmijët dhe me thënë, mrenda çdo dite të Ramazanit, do të marrin nga një njohuri fetare, do të kenë disa këshillat të cilat ato do të përfitojnë nga ajo broshurë, dhe do të kenë disa pyetje dhe përgjigje dhe formë argëtuese të cilat do t'i përdorin të gjithë nxënësit dhe nxënëset, sidomos sot këtë realizojmë me nxënëset e klasave të 6-ta, në gjithë shkollat fillore të komunës së Vrapçishtit, sepse këta nxënës, në përkujdesjen e mësuesve të tyre, arsimtarëve të etikës së religioneve, kuptohet se marrin njohuri fetare. Dhe kjo broshurë, së paku, ato edhe i motivon, por edhe i përmbush apo i përkryen, sidomos në njohuri të cilat ato i marrin nga mësuesit e lëndës fetare, etika e religioneve, por edhe në formën se si ata ta përjetojnë muajin e bekuar të Ramazanit. Aktiviteti u nderua me praninë e kryetarit të komunës Isen Shabani, përgjegjës për arsim në komunë Halime Bajrami, drejtori të shkollës Denis Aliti, ligjëruesit të lëndës etika religioneve Seat Hiseni dhe mësimdhënësve tjerë, duke dëshmuar për kushtimin e përbashkët në përkrahjen e nxënësve dhe promovimin e vlerave fetare, edukative dhe morale. Kryetari Isen Shabani përgëzoi iniciativën dhe theksoi rëndësinë e bashkëpunimit ndërmjet institucioneve fetare dhe atyre arsimore në edukimin e brezave të rinj. Ne si komunë çdo herë kemi qenë, domethënë, në koordinim apo në mbështetje të këtyre aktiviteteve ku shihet domethënë që bën pjesë në jetën kulturore, në jetën fetare, në jetën sociale. Dhe ne domethënë nuk ngelim pa mos e mbështet të aktivitet, edhe pse jemi në muajin e shenjtë, muajin e bekuar të Ramazanit. Është një motiv për na që edhe nxënësit tanë ta shijojnë ato apo ta ndjejnë në atë jetën fetare, ku ne edhe kemi domethënë si lëmë, si besimin fetar, etika e religioneve, dhe padyshim që bashkë me drejtorin ne ishim të gatshëm që të mirëpresim edhe muftiun në këtë aktivitet të cilën kam paraparë që edhe të shpërndajmë broshura për jetën fetare, mësimore e kështu me radhë. Në një atmosferë të qetë dhe me frymën e Ramazanit, nxënësit u gëzuan me dhuratat e pranuara. Ndryshe, ky organizim përcolloi një mesazh fisnik se Ramazani është kohë reflektimi, humanizmi dhe investim në edukimin moral të gjeneratave të reja.